Një nga më të kërkuarit e drejtësisë shqiptare më së fundmi bëri në Shqipëri, është ekstraduar këtë të premte nga Belgjika në Shqipëri Leonard Duka, një nga pjestaret e klanit Duka. Leonard Duka ka mbërritur rrethorës 14:30 minuta në Tiran, në përmjet aeroportit të Rinasit. A ju arestua më 14 shkurt të 2023 në Belgjik, pasi ishe shpallur në kërkim ndërkombëtar për vrasje. Operacioni për arrestimin e tij u zhvillua pas informacioneve të skuadrës policore Fast Albania, që kishin zbuluar se Duka i fshije në një banesë private dhe në bashkëpunim me policinë belge është bërë mundur arrestimi i tij. Ky i fundit për të shmangur ekstradimin në Shqipëri kërkoi azil në shtetin belg me pretendimin se i rrezikoi jeta. Kërkesa e tij u refuzua nga autoritetet belge pas procedurave dhe kërkesave nga Ministria e Drejtësisë. Gjykatat belge kanë vendosur ekstradimin e tij në Shqipëri. Por emri Dukës ka dalë sërish edhe në përgjimin të operacionit Metamorfoza 2, ku u zbardhën biseda në Sky ECC dhe u holl dritë për disa atentate dhe vrasje. Që nga viti 2019 ndaj tij janë planifikuar duke tentuar disa atentate, por në të gjitha rastet ai ka mundur që të shpëtojë. Leonard Dukas alias Princi Damian njihet si një nga kundërshtarët e Ervis Martinajt. Ai akuzohet nga drejtësia si organizator për vrasjen e ish policit Santiago Malko, njëri i afërt i Martinajt. Santiago Malko u vra në gusht të 2019-s në zonën e Xhamllikut. Leonard dhe Erlis Duka, i cili është ende në kërkim, akuzohen nga SPAK si organizator të kësaj vrasje, ndërkohë që si bashkëpunëtor në vrasjen e Santiago Malkos janë dënuar me 25 vite burg Elir Selmani, 7 vite burg Elvis Gaçaj dhe 25 vite burg Blendi Teta. Grupi Duka ka qenë i skeduar si një grup i strukturuar i trafikut të drogës Shqipëri-Gjermani.